Është shuar në moshën 86 vjeçare një legjend e muzikës kosovare. Nexhmi e Pagarusha do të mbahet mend për zërin e mrekullueshëm që i dha emrin Bilbili i Kosovës dhe për disa prej këngëve që kanë lënë gjurmë jo vetëm në Kosovë, por edhe në Shqipëri. Zambaku i Prizrenit dhe Baresha. Do të lidhemi tani me Prishtinën, aty na pret Alberta Hashani, e cila do të na informojë më shumë. Alberta, si është pritur në Kosovë kjo humbje e madhe? Përshëndetje Monika, para pak orësh familjarët e divës shqiptare Nexhmi e Pagarusha kanë njoftuar publikun e gjerë se nga jeta është ndarë diva është shqiptare. Të me njëhershme kanë qenë reagimet e njerëzve, të qytetarëve, të antarëve të skenës politike, por edhe të komitetit kulturor, të cilet kanë shprehur ngushëllime jo vetëm në drejtim të familjes Pagarusha, por të mbarë populli shqiptar për humbjen e një pasurie kombëtare, vepra së cilës do të mbahet më gjatë. Ka reaguar më njëherë presidenti vendit Hashim Thaçi, i cili ka shkruar se ndarja nga jeta e Nexhmi e Pagarushës është humbje e madhe për kulturën dhe artin kombëtar. Nexhmi e Pagarusha sot është ndarë nga jeta dhe nesër gjatë ditës pritet të mbahet një mbledhje komemorative për ndërtesë së saj dhe varrimi i saj të bëhet në fshatin Pagarush të komunës Malisheves, prej nga edhe ka priardhjen këngëtarja shqiptare. Pagarusha gjatë viteve 50 dhe 80 ka kënduar më tepër se 150 këngë, duke arritur kështu të marrë një famë jo vetëm në trevat shqiptare, po edhe në mbar Jugosllavinë e atëhershme. Kujtojmë se në ndërtesë të veprës së saj në vitin e kaluar është shkruar një monografi për jetën e saj, por që e praneshme në të nuk arritet të jetë vetë Pagarushka për shkak të gjendjes së saj shëndetësore. Derisa në 86 vjetorin e lindjes, pra më datën 8 maj të vitit të kaluar, ambasada e Shqipërisë në Kosovë mblodhi këngëtar të trevave të ndryshme të Shqiptarisë, ku të cilët sollën tinguj të ndryshëm të këngëve të ndryshme të më të famshme të këngëtarës Pagarusha, ku arrit arriti të jetë e pranishme për disa momente aty dhe të flasë dhe t'i përshëndes të gjithë kolegët e saj. Me gjithë këtë, si shduket, pas 86 viteve tashmë kjo divë shuar nga jeta, por natyrisht se ne i shdo herë do t'a kujtojmë. Do të shofim gjatë ditës organizimet të cilat do t'i ketë Ministria e Kulturës, sigurisht se do t'i ketë edhe një ceremoni zyrtare dhe ne natyrisht se do t'i cilim informacionet e tjera në edicionet në vazhdim. Alberta, të falenderoj për këtë informacionin e natyrisht i shprejmë keqardhjen familjarve të këngëtares së madhe Nexhmi e Pagarusha, por dhe miqve të saj.